Islami në përmjet haditheve shtatë Birri maune Kurthi i traftis i përgatitur kundër thirëzve në Islam Asimi ka dëgjuar e nes i ben Malikun duke thënë Unë të dërguarin e Allahut as njëherë nuk e kam para që të dëshpëruar sa në ditën e birri maunes pas vrasjes së 70 sahabve që ranë dëshmorë Ata ishin ledzuës të kuranit Dërguar i Allahut pa që qofë në bitën nga dëshpërimi për një muaj reshtë i malkoj vrasit e tyre. Kishin kaluar katër muaj nga lufta e uhudit e cila nuk ishte qenë asë në favor të muslimanve, asë në favor të mushrikve. Muslimanët edhe në aspektin material edhe në atë shpirtror kishin marrë një goditje të randë. Munafikët dhe hebrejt duke përfituar nga kjo situatë negative, i nëzit një njerëzit kundër të dërguarit Allahut. Pa nga kjo, fiset për rreth që dëshironin të bëheshin musliman, vinin të ki dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, dhe a i disa nga shok të vetë, i dërgun të që të amësoj në fejë Dy nga fiset që erdhën të ki dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, ishin fisi Adal dhe Kare, por arsyet e kërkesës të tyre ishin të tjera. Lideri i fisit Lihjan, Sufjan ibn Halid ibn Nubejhu, Pas luftës së Uhudit kishte filluar të përgatiste njerëzit e fisëve përreth për të organizuar një sulm kundër Medinës. Pasi e mori këtë lajm, i dërguari i Allahut dha urdhër që të vritet. Si pasojë e kësaj fisi Lihjan donte të hakmerrej. Kërkesa e fisëve Abdal dhe Kare ishte një mundësi e përshtatshme. Pasi këto fisë kërkuan nga i dërguari i Allahut që të dërgojë njerëz për të mësuar Islamin, për një kohë të shkurtër, A i dërgojnë në vëheqen e asim i bën thabitit dhjetë veta me dëtyrë që të u tregojnë për islamin. Kur arritën tek vendi ndërmjet Mekës dhe Usfanit, 70 km larg Mekës në vendin e quajtur Huzeile, afër ujit të Rexhis, lajmëruan fisin Lihjan. Ky fis përgatiti 200 shigjetar, të cilët do të ndiqnin gjurmët e karvanit. Në fund ata e rrethuan Asimin dhe shokët e tij, të cilët ishin strehuar në një vend të lartë dhe u thanë: Zbritni dhe dorëzohuni. Ju premtojmë se nuk do t'ju vrasim. Asimi tha se nuk i beson të një jo besimtari dhe se nuk do të zbriste. Më pas bëri dua duke thënë, O Allah, lajmëroj për gjendjen tonë të dërguarin të ndë. Më pas më shrej këtë filluan t'i gjuen me shigjeta dhe vran shtatë shok të të dërguarit Allahut. Në mesin e tyre edhe Asimin. Sahabët e tjerë ishin Hubejb el Ensariu, Zeid i bën dhe Abdullah i bën të cilët u dërzuon. Pas i u alidhën duor që ti qojnë në mek, Abdullah u kundrështoj dhe u tha se kjo ishte tradhtia e par. I sulmoja të adhëra dëshmor. Pas i qua në mek, Hubejbin dhe i bën jashtin u gjerë i bën e bu i habit, dhe Safawan i bënumejes për, për të hak marë për të afërmit e tyre të vrarë në bedër. Deri në mbarimin e muajve të ndaluar ishin të burgosur dhe më pas u dërguan në vendin e quajtur Tenim, ku ishin pranishëm shumë Mekas. Atyra ra pas torturës të mëdha. Në kohën kur po ndodhte kjo ngjarje, lideri i fisit Sasa, Ebu Birra Amir i bën Malik i bën Gjaferi, vjen me disa dhurata të i dërguar i Allahut. I dërguar i Allahut pa që qofën bitë e i tha se unë nuk mund të pranoj një dhurat nga një politeist dhe ja kishtë e këthyër mbrapsh duke i bërthirje në islam. E bu birraja nuk e pranoj islamin, por nuk mbeti indiferent. A i kërkoj nga i dërguar i Allahut të dërgoj disa nga sahab të vetë bashkë me të që taftojnë popullin e ti në islam. Filimisht, i dërguar i Allahut nuk e përqeju këtë mendim, sepse ishte i shqetsuar se banorët e neqdit mund të dëmtonin sahabët, por e bube premtoj se do të kujdesej për sigurin e tyre. Dërko, ril zeukani, usaje dhe disa nga fiset e bive të lihjanit, erdhen dhe treguan se e kanë pranuar islamin dhe kishin kërkuar ndihë. I dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë, pasi mori premtimin prej e bu berras, pranoj të dërgoj 70 veta nga shokët e ti. Këta ishin sahab nga ehli sufa dhe queshin kurra ose ledzues kurrani. Ata unisën në nëvheqen e mundhir i bënamër es Saidit dhe udhërëfyesit me emrin Mutalib kur u afruan te puset e quajtura Maune, Haram ibn Milhani bashkë me dy shok u larguan prej grupit sepse i dërguari i Allahut u kishte dhënë një letër që duhej t'i dorëzohej fisit të bijve të Amirit. Haram i kërkoi nga shokët e vet ta përcjellin deri te vendi se mos ndodhte diçka dhe kështu mund të lajmëroi grupi i lexuesve të Kuranit. Pasi u dha udhëzimin e duhur shokve, Ju afrua grupit të cilin e udhiste nipi i e buberas, amër i bën fejli. I pyeti nëse do të jeti sigur të prej tyre po të iftoj në islam, por ende para se të letzohet letra, amër i bën fejli dha shenjë që ta vrisnin me shtiz nga pas. Harami e pas e povdiste dhe në frym në fundit bërtiti duke thënë, Allahu ekber. këber, unë betohem në zotin e qabes se jam fitimtar. Pa humbur kohë, Amr i bëntu fejli kërkoj ndihmë nga fisit vetë që t'i sulmoj edhe t'kjerë, por ata i thanë se nuk do t'a prishin për emtimin e dhanë. Pas kësaj, Amr i kërkoj ndihm për e fisit bive të sulejmit, rilit dhe fisit zeukan. Ta me njerë ju përgjigjën kërkesës Amrit dhe e rrethuan grupin e besimtarëve. Shokët e të dërguarit thanë, për Zotin, ne nuk kërkoj ma zgjepre jushë, Ne jemi në rrugën e të dërguarit ton, por askush nuk u avari veshin dhe u sulmuan nga ana e mushrive. Muslimanët ranë në pritën e politeistëve dhe luftuan deri në vdekje. Të gjithë ran dëshmor me përjashtim të Kab i Ibn Zeidit, i cili mbeti gjallë sepse armiqtë e menduan të vdekur. Të gjithë ran dëshmor me fjalët O Zot, lajmëroje të dërguarin se ne erdhëm tek Ti dhe jemi të kënaqur me Ty. Edhe ti je i kënaqur me ne. Ndërkohë, Amr ibn Umeje dhe Mundhir ibn Muhammedi, prej Ensarve, ishin duke kulotur kafshët e tyre i jo shumë largë kur pan se shpejëzët po rrotulloheshin mbi vendin gu gjendeshin sahabët. U po bindën se kishte një problem. Pas i arritë në vend, i gjetën shokët e tyre të gjakosur dhe ishin të detyruar që sa më shpejt të vendosnin se çfarë do të bënin. Amri tha se duhet lajmëruar i dërguar i Allahut për këtë rast. Ndërsa shoku i tij vendosi të luftojë kundër politeistëve për të marrë hak, derisa edhe ai ra dëshmor. Amri ibn Umeje u tha se ishte prej fisit Mudar dhe shpëtoi duke u zënë rob. Më pas Amri ibn Tufeli i kishte premtuar nënës së vet se do liron të lironte një rob dhe donte ta realizonte premtimin. Kështu që preu një gjufk flokësh në majtë kokës dhe e la të lirë amrin. Amr i bën ujejnë mori rrugën për në Medin dhe në vendin e quajtur Karkara. Takoi dy vet. Pasi mësoi se ishin prej fisit Beni Amr dhe Beni Kilab, prej atyre që nuk u mbajtën premtimin që kishin dhënë, priti derisa i zuri gjumi dhe i vrau në shenjë hakmarrje. Por këta persona ishin në sigurinë të dërguarit të Allahut, kurse Amr i bën Umeje nuk e dinte. Pas i arritin me dini a tregoj të dërguarit Allahut. I dërguari i Allahut pa që e qofë mbi të, i tha se ka gabuar që i ka vrara ta dhe më pas pagoj dëmë shpërblim për gjakun e tyre. I dërguari i Allahut mësoj për fatin e shokve të vetë dhe fajsoj e buberran, e, e, e bubera si erdi shumë nga tratëtia e njipit të ti, amirit. E buberraja ja vdikë prej murtaje si pasoj e malkimit të të dërguarit Allahut. Natën që u morë vesh në gjarja e birri ma unës, të tërguarit Allahut pa që e qofë mbi të i kishtë ardhur lajmi edhe për vrasjen në regji dhe dëshmorët e tenimit. Këto lajme e kishën shqetsuar të tërguarin Allahut dhe në këtë rast nuk mundi të ambaj vetën nga piklimi, prandaj i malkoj armisht duke thënë. O Zotë, shkatëroje mudarin, o Zotë, Vitet e tyre bëjë si kur se thatsira e Jusufit O Zot, unë lënë duar të tua fiset Bijit e lijanit Fisin Adal, Kare, Zib, Zeukan, dhe Usaje I dërguari i Allahut pa që e qofë mbi të I donë të shumë sa abdhe vetë Politeistët i kishin shkaktuar një dhembjë të madhe të dërguarit Allahut sa që Enesi bën Maliku, i cili i shërbente të dërguarit Allahut, Tregonte se atë nuk e kishtë dëshpëruar asgjë më shumë se sa 7-10 dëshmorët që ranë në biri ma une. Për këtë shkak i dërguar i Allahut për një muaj radhazi në gjdo namaz, i ka malkuar vrasit e tyre. Kurthet e shëmtuar atë kurejshve nuk undalën këtu. Ebu Sufjani kishtë paguar një beduin që të vristit e dërguar i në Allahut dhe e kishtë dërguar në Medinë. Beduini e kishte ndjekur të dërguarin e Allahut në xhami dhe ishte drejtuar drejt tij, por e kishin kapur sahabët. Pas kësaj i dërguari i Allahut e pa se armiqësia kishte mbritur deri në atë shkallë, pa humbur kohë dërgoi Amr ibn Umeyn dhe Selem ibn Eslemin në Mekë që të vrisnin Ebu Sufjanin. Masakra në Regji dhe Biri Mauna si dhe përpjekja për atentat ndaj të dërguarit Allahu të regon të guzimin e politeizë. Lakmia dhe hakmarja e tyre nuk pëste për përëmtimet e dhëna apo për muajt kunda lohoj lufta. Kjo të rathëti e kishtë e shqetsuar të dërguarin e Allahut sepse vrasja e shtatë djetë vetave ishte e pa kuptimt dhe e pa shpjeguashme në ko pache. I dërguari i Allahut të pache qofë mbi të pas këtyre ndodhive nuk kishte rrugdalje tjetër vetëm se vrasësit tja linte në dorën Allahut dhe i mallkoi me ditë të tëra edhe pse ballafaquohej me ngjarje të dhimbshme dhe me fatkeqsi të shumta ai nuk u ndal nga përhapja e fesë derisa ndroi jetë duke përhapur islamin në tërë gdishullin arabik